është rritur në mënyrë të ndjeshme. Sot neve u isim më herët në pranverë dhe më vonë në vjesht, krahasuar me 20 vite më përpara. Prandaj, unë besoj që elementi kryesor mbi të cilin duhet mbështetet përpjekja e shtetit shqiptar e Ministrisë së Bujqësisë është pikërisht në shfrytëzimin sa më efektiv të këtyre burimeve ujore, në bërjen e tyre disponueshme për fermerët, por nga ana tjetër dhe në uljen e njësisë së burimeve ujore të përdorura për njësi të tokës së mbjell apo njësi të tokës së kultivuar.